Këtë vit Shqipëria priti një numër shumë të madh turistësh që sipas shifrave zyrtare ka kaluar 9 milion. Zëvendës dekani e Fakultetit Ekonomik në Universitetin e Shkodrës Albana Buriçi deklaron se për të menaxhuar më mirë këtë rritje të turistëve, do duhet që institucionet vendore dhe qendrore të bashkëpunojnë më shumë me universitetin. Shqipëria normalisht ka patur një boom të madh në fushën e turizmit, një numër jashtëzakonisht lart të turistëve ndërkombëtar. Cila do të jetë vëmendja që do t'i kushtojë Fakulteti Ekonomik? Ne sapo kemi hapur ciklin e tretë të studimeve në ekonomi dhe turizëm të qëndrueshëm. Mendoj që bashkëpunimi duhet të thelluar akoma më tepër. Puna kërkimore është filluar në universitet, nëse do të ishte më prezente në projektet konkrete që hartojnë në institucionet qeveritare, besoj që do të ishte një vlerë e shtuar dhe do të ndihmonte goxha në risi dhe inovacion. Duke parë këtë rritje të madhe të turistëve, tashmë është emergjente shprehet zëvendës dekania Buriçi për të investuar në infrastrukturë për të mbështetur bizneset, si dhe për të trajnuar punojësit e strukturave turistike. Është e rëndësishme të investohet më tepër në fushën e infrastrukturave bazë ekonomike, duke filluar që nga infrastruktura e transportit, infrastruktura energjetike dhe ajo e komunikimit, sidomos në rajonin e Veriut është e domosdoshme të investohet në këtë pjesë. Pastaj mbështetja që i duhet dhënë vazhdimisht bizneseve turistike, natyrisht edhe trajnimi. Një ndër problematikat që has turizmi shqiptar është mungesa e shërbimit cilësor, pra ne kemi nevojë për njerëz të specializuar në fushën e turizmit. Një kujdes kërkohet edhe në menaxhimin e rritjes së numrit të turistëve për të patur një zhvillim të qëndrueshëm. Rritja e numrit të turistëve është pozitive për një vend, por nga ana tjetër duhet jemi shumë kujdesshëm që ta menaxhojmë këtë rritje të numrit të turistëve. Gjithë mbrojtja dhe jetëgjatësia e burimeve turistike që ne kemi të vazhdojë të jetë e qëndrueshme. Pra ideja është që mos përqendrohemi tek turizmi masiv, të jemi sa më të kujdesshëm në menaxhimin e numrit të turistëve. Fakulteti Ekonomik në Universitetin e Shkodrës, përmes degëve që ofron gjithnjë më shumë, është përqendruar në përgatitjen e studentëve që të jenë të aftë për tregun e punës në fushën e turizmit përmes programeve studimore. Kjo sepse kërkesat për specialistë turistik rriten dita ditës.